Presim zarfin. Faleminderit edhe. Publiku ka votuar duke qenë i qartë edhe se lideri do të ndikoj direkt në televotimin për të shtunën, të zgjedh si lider Romeo. Romeo, të ftoj të vish me mua në dhomën e rrëfimit. Ju dua shumë. Ju dua. Ju dua. Ja të kemi bashkë Romeo, si që dhe folëm edhe më herët, me qëtësi... Ju fandej shumë, ju dua shumë, ju fandej shumë. Lërëson dhe gjukon qdo gjë që juve bëni aty brënda. Shtu që mos e vrit mëndjen për... Po është okej, dua të them që... Me qëtësi, kësh me raku i mëj madhë, me qëtësi, gjithmonë me qëtësi. Me qëtësi, po tjetër, jam bërë... 87 ditë sot, sa vine dhe vështishtësojnë gjërat, në njëre unë betë sensin e kohës, unë betë realitetin njështë, edhe kur vlesojsh, do me thënë, fanderit, nuk e di, fanderit, shumë fanderit. Ate e Romeo, publiku është i qartë që lideri, i cili është njëkohësisht imun, do të ndikoj direkt në televotimin për të shtunën. Okej. Qfar duhet të bësh ti në këtë qast, përveç se të jesh i qartë që je vetë imun, të zgjedhësh edhe tre banor të tjerë të shtëpis të cilët përfitojnë imunitetin prej teje? Okej, Heidi. Heidi. Lidi. Lidi. Dhe Egla. Dhe Egla. Okej, atë e Romeo të ftoj që të dalësh jashtë dhe të vendosësht e këtë video walli, ndërko kërkoj edhe Lidin, Heidin dhe Eglën që të rinë të këtë video walli bashkë me Romeo. Hajde, futu në mes. Si, video unë? Romeo, Heidi, Egla dhe Lidi, janë imun, Romeo si lider i zgjedhur nga publiku, tre të tjerët të zgjedhur nga Romeo. E gjithë pjesa tjetër e shtëpis, në këto qaste, do të shkoj në televotim. Hapim zyrtarisht televotimin. Lutem me jepni një plan të madh të shtëpis që të kujtoj dhe për publikun, pra në televotim shkojnë Jetmiri, Meritoni, Francesca, Rike, Roza, Juli, Eriola dhe Liami. Bashk me Graciano. Kemi hapur televotimin, kështu që votoni. Pyetja është, kë doni të shpëtoni? Mbyllim lidhen me shtëpin. Votoni nga Shqipëria në 56666, nga Kosova 55089, nga Macedonia e Veriut, votohet gjithashtu në My Vodafone App, në voto.top.visional.tv, si edhe nga shumë shtetet të tjera ku jetoni dhe në ndiqni. Kthehemi për pjesën e fundit, pas kësaj shkëputje e të shkurtër.